Comment kënga News dhe 2 të Lahuta e Malcis, Tringa. Ngjarjet në këtë këngë ndodhin në Kshiq, ushtritë e Mark Milanit, po djegin, po vrasin dhe po plaçkitin gjithçka. Trimi i madh i krahinës, thur ula, dërgjet në shtrat nga plagët e marra në betejë me malazezët. A jeton qastet fundit të jetës me motrën pranë, se cilës i duhet të shërbej deri në fund të vllajit, por edhe të mbroj veten e saj. Vllai vdes, pra nuk ligështohet dhe nuk ja nis vajtimit. Ja mbyll syt të vllajt shtrenjt, rrëmben armën dhe pret vdekjen si trimëresh. Poeti do të shprehet. Veç po i vash, unë jam tupa, vash të re në gjublet të bardh. Në këngë përshkruhet Tringa, e cila ka dalë në prag të shtëpis për të parë se që pëndodh, dhe ajo që pëndodh ka të bëj me zjarin që është vënë në Kshiqit. Shqetësimi i poetit lidhet me çështjen se pse nuk largohet edhe ajo nga shtëpia, nga në Kshiqi. Ai shkon më tej me mendimin. A thue zan mos kjoft premtue, erevasha ka qëllue, mos të ketë ajo gabue, mendojnë shkja ashtë miqasue. Ankthi më tepër shtohet duke ndalur edhe tek portreti fizik i saj i jashtëzakonshëm. Pse dhe të mirë ka banana? E varg tjetër me forcë shprehse, ka gjatë mirë, zoti e ka falë. Por, kjo angst nuk zgjat shumë. Madje, dyzimi i poetit se përse Tringa nuk pëllërgohet bashkë me të tjerët, por qëndron në pragun e shtëpis, lartëson në sytë e lexuesit figurën e Tringës. Kjo, pasi lexuesit do të njihet, më vonë me kujdesin e saj për të vllajin. Natë ditë, motra tu e fsha. Her ka patur mbështetje nga banorët e tjerë të nëkshishit dhe her jo. Por tashmë, që nëkshishi është në nëzjarin e ushtrisë së Mark Milanit, të gjithë janë larguar dhe ajo ka mbetur e vetme. Në këtë moment, para saj vendosen detyra të rëndësishme. Kujdesi për të vllajin, që është në prag të vdekjes, kujdesi për pragun, amanet nga të parët, pasi, siç edhe dihet, sa i takon natyrës së shqiptarit, pragu i derës është i shenjt, dhe e treta, ka të bëjë me kujdesin për veten. Përshkrimi i saj në momentin kur sheh se ushtria e Mark Milanit por afrohet për herën tepër, vjen në vargje. Zbe si qiri, buzët në zi. Por, ka vargje të tjera, kur Tringa pas këtij momenti të parë hezitimi se që duhet të bëj në raport me ushtrin pushtuese që po afrohet për herën tepër drejt shtëpis, e shohim që ajo është në veprim e sigur. Sa shpejt Tringa i hap po kthen, sa shpejt huton po e mbërthen. Pra këtu përshkruhet vendosmëria e saj për të luftuar deri në fund. Madje, ajo do të ndrojë jetë në këtë përplasje. Dhe kjo përcillet në vargjet, dhe kun tok pjen Tringa e mjera, shtan obor dhe kryt tek dera. Siç edhe u përmend më sipër, portretizimi i Tringës na jepet si fizikisht, ashtu dhe i shpirtëror dhe moral. Por nga përshkrimi fizik të sjell ndërmend Tanushën. Por nga virtytet, motrën e Gjergje Lezalis. Por me një ndryshim, pasi Tringa vjen në veprim, edhe përball pushtuesit. Sa i takon kësaj çështje, kemi kalimin hap pas hapi nga një gjendje tek një qëndrim. Ajo e sheh ushtrinë e Mark Milanit që ka hyrë në Nokshiq, mendohet për të gjetur zgjidhjen për te i kësaj situate dhe në fund fare vepron duke u përballur me pushtuesit, madje duke rënë për çështjen e nderit të familjes Tadheut. Pikërisht në këtë moment në këngë bëhet prezent veta e dytë, që mundëson komunikimin e drejt për drejt të poetit me Tringën. A i beson, duke ju drejtuar, hiqi gisht he bujaresh, bjeri shkaut, shkjaut. Pre sokolesh, pra tek Tringa, ne gjejmë të grëshetuara, shumë cilësi, ajo është përfajsim, është model i malsores, andaj i besohet, andaj i bashkangjiten cilësi të tilla si bujaria, që ka të bëjmë me mikpritjen dhe trimëria. Është po ajo Tringë që e përshkruan të brisht falepiteteve dhe krahasimeve të marrë nga krijimtaria popullore, të cilës i jep kurajo dhe i beson, duke ju drejtuar me foljet në urdhërore, hiqi dhe bjeri.
Për të shprehur vlerësimin për figurën e saj, ai shkon më tej në element gjuhësor duke përdorur foljen habitore. Prefekt shpresie. Konkretisht, sejment kenke bi prej fisit. E mëtej, komunikimi kthehet sërisht me lexuesin, me konstatimin. Pasha Zotin në Shqipnisin, der tjetë gjallë ndojnë bi shqiptare, që për erëz bese atë dhe, këto dhe desin si me le. Vilja këngës shpre optimizmin për të ardhmen e vendit, i cili do të lartësohet me flimin e figurave si tringa. Edhe djeli dhe u tjera, gjallë po tringa shkjaut në dorë sëra.